Kryeministri Edi Rama priti sot në takim drejtorin ekzekutiv të Vodafone Group, Vittorio Colao, i cili viziton për herë të parë Shqipërinë. Në këtë takim, ku ishin të pranishëm dhe Ministra për Inovacionin dhe Administratën Publike, Milena Harito, dhe drejtori ekzekutiv i Vodafone Albania, Dietlof Mare, u diskutua rreth investimeve në shërbime të reja, të cilat u vinë në ndihmë qytetarëve dhe ulin kostat e administratës. Një ndër këto shërbime është M-Payment, shërbim ky që afron një pjesë të madhe të popullsisë me sistemin parabankar. Në takim u fol gjithashtu edhe për të përmirësuar shtrirjen e internetit me bandë të gjerë dhe aksesin e popullatës në shërbime digjitale si mënyra për të ulur kudo kostot e administratës, për të përmirësuar cilësinë e saj dhe të shërbimeve ofruar qytetarëve. Kryeministri Rama falenderoi Zotin Colao për vizitën dhe theksoi nevojën që Ballkani të shihet si një treg i tërë dhe jo i copëzuar.